Sa ka qenë bakshishi ma i madh që keni marrë brenda një nate, një dasme? 800. 800. Ma i vogël ka qenë 25, 30, ka ndodhë që s'kina marrë edhe heq. Edhe heq. Nderje. Si jeni, jeni mirë? Mirë ty, pete. Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni. Përshëndetje. Gadimës. Gadimës, hajde më edhe ti. Bon një kotër. Pse po ekni kështu? I vi morë atë me fol, që ata po ikin. Po. Pse jeni cënë Ferizaj? Se ndorsëm jem, Ndorsëm, prej sove ndorsëm. prej tetëve. Prej tetëve, ora është 7, tash keni dalë me shfrytëzu. Më shfrytëzu kohën, me ecë ka pak. Rregull. Apo më tregoni qysh po kaloni këtë verë në dasma. Mirë, mirë, so keq. S'është keq. Qysh po ecë vera? Mirë. Super. Super. Mirë, shumë. Në rregull, apo më tregoni me bakshishe si keni qenë këtë verë? Alloj si vjet pak ma dapta me bakshish. Pak ma do. Pse? Pse po mendoni? Mendojmë në qështu që s'po ka bakshish mi. S'po ka bakshish. As për ty? Po s'ba ma. Më një gropi jam grejt. So keq. Okej, apo më tregoni qysh ndahen bakshishe? Se Se cili cili? Se cili për vete. Për shembull, i nxeni 100 euro bakshish, ka 25. ka 25, a? Do më thonë se cili isë në vetë. Do me thonë nëse ti i merr 200, kë 20, pra më do. Po, krejt bashkë, krejt. Ja, Okej, mirë kjo. So ka qenë bakshishi ma i madh që keni marrë brenda një nate, një dasme? 800. 800. Në rregull, çfarë ndjenje për juve kur e arrini një shifër të madhe, po besoj për 800 euro goxha shumë për gjysore performancë. Ndjenja është shumë e mirë edhe ma i gëzueshëm, i ma i disponueshëm, apo di. Po, po e kuptoj. Po bakshishi ma i vogël? Ma i vogël ka qenë 25, 30, ka ndodhë që s'kina marrë edhe heq. Edhe heq. A e jep një energjinë e njëjtë? Po, po, qatë atmosferë e bujnë, apo di. Si me bakshish, si pa bakshish? Po. Puna, Atmosferën e bujmë qashtu njajtë. mandej kush del më respekt. Porja sa kur gjo, vlla, apo di, veç me bu atmosferë, mja e shu dorën. Sa porja Ku gjithçka. keni tash tu punën? E kemi në kerr e kemi. Po, vlla. Po ta qef një performancë në shesh prej juve. Mos ka vetë se më shty me keq. S'mujna mja bo kërqysh. Ma lloj ju, pasha zotin, se me Okej. gjithë që. Kush pju menaxhon juve apo qysh po funksionon? Ajo menaxheri, po hajde kopa, Ja, menaxheri. Menaxhere mi ardh morre diqysh. Jo, Allah. Nuk shkon. Nuk shkon. Jo, E valla. vërtet. Keni dasma për vitin 2027? Allo ju. Jo. Jo, valla, ne. Asnjë. Asnjë se kemi. Okej. Hajde, ku mujnë m'ju gjetë për shembull, m'ju po në video diçka, shikus të emisionit 05, po besoj që ju ndihmon edhe pe shfrytëzoni si marketing pa pagesë. Në Facebook, be, Facebook. Po. Qysh e keni faqen? Fertu Panxhia. Fertu Panxhia. Ama treja, dy herë përsërit. Ferto Panxhia, Ferto Panxhia, Ferto Panxhia. Tri herë? Në rregull. Djem, faleminderit shumë, kënaqësi, respekt. Kaloni sa më mirë. Më vjen mirë që e po. Hajde gjithashtu, ciao.